Me peshkatarët e liçenit të Shkodrës, zhvilloi takimin e rallës kandidati për deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim Agron Çela së bashku me pjesën tjetër të ekipit. Në fokus të diskutimeve ishin problematika që ato hasin që nga mungesa subvencioneve me naftë tek hedhja rasati të ri të peshkut, gjuetia paligjshme, pajisja me rrjeta të reja e të tjerë. Sot në këtë pasuri kombëtare është emergjente vënja dorë, prandaj pas 25 prillit do të ketë një projekt të detajuar për të gjithë vijën liçenore, tha në fjalën e tij kandidati Çela, i cili i ftoi banorët e Shirok Zogaj dhe të gjithë qarkut të Shkodrës të mbështesin masivisht LSI-n. Po ndajte shumë, unë e bëjmë votu në mëngjarë si Tiranën. Edhe këtë i kërkoj, të në Shkodrande, si me parti e pa parti, shikon e mirë, gjashta është vedhem për Shkodrën, për qytetarinë tonë, për besnikërinë tonë, për mitësinë. Gjashta është punësim. Gjashta është një hallë më pak për Shkodrën. Gjashta hallë është një problem më i qetë i familjeve tona. Taksat do t'i hekum, edhe kë numri 6. E kë numri 6 nuk ka vetëm për Gonçelën, por numri 6 është për tonë Shqipnin. Edhe unë ju vlerësoj ju, e ju bëj një thirrje. Votoni 6-ën. Është më mirë se tani. Unë nuk di çfarë më thon tjetër. Është më mirë, është më dashur, jam më i prekshëm, jam më i gjithë. Unë na çfarë zojesh kam. Ju merrni listat të gjitha të kandidatëve. Shifni sa përqind janë gra e sa përqind janë burra. Unë dhe me thanë kam 70% gra, pse e kam votën e garantume, e kam votën me zemër, e kam votën qytetare, e kam votën besnike, e kam votën korekci, kurse ato i kanë, me zërë i kanë bërë 2 ose 3 gra, se cire do me fut njës me të fort. Me të fort smerët votën Shkodër, Shkodër të fut në skanër, të ledzën si je, të kje, kush je edhe si je. Çela tha se përveç mbështetjes që do të marrë sektori peshkimit, nevoja për një turizëm elitar edhe në këtë zonë është e madhe, prandaj programi LSI parashikon ndërhyrje edhe në këtë pjesë. Guli, mirë se keni ardhë, inshallah suksese, edhe po atje për do të gjithë dhe bëdet. Unë jam një pensionist peshkatar, edhe pa flasë mjerë për zinodin tem që i kam të në Shirok. Peshkatar duhet një muhen, duhet një muhen, do të ketë një aksis, për shambull, për se betë karburantit. Përse për këtë të rjetave, do të marrin me shmime më të ullë, se gjithë ta që i marrin në vetë si individ, i blenë si individ. Dhe këma shpezime shumë mëja. Ka shumë persona, ka shumë persona që nuk putën nuk për arsysë se nuk kanë për që me qaj blenë. Taksa e karburantit du me kënë zero. Se dje e në gjova në një televizion, një prej këtyre kandidatëve për deputet në Shkodër, dhe tha taksa për bujësin është zero. Po, që të sa për bujëzin, për karburantin, e? Atëherë, karburantin du me pasë zero ju, toksen. Edhe kja është më rëndësishme. Po, së pop me të më thënë, karburantin zero, atëherë për që bëjmë këtu? Me dalim aty dhe ditresh nuk dhejmë edhe peshkë. Lëvizja Socialiste për Integrim, bujësin e kam plan parë, se në pjesën e bujësis, edhe ministria bujësis merret me zhvillimin e problemeve të peshkimit. Edhe ju garantoj që ministria duhet e jonë, edhe do ketë një investim e një vëmendje të jashtëzakonshme për Shirokën, Zogën, Mërcinë e Madhe, për çështjen e peshkimit. Shoqata e Arianit duhet mundi mund që mi mlau tonë, me ken një urë, një deputet, ose një minister, ose një kryetar bashkijet, duhet me ken urë lidhë se midis të tre institucioneve, pa tjetër shoqata, pa tjetër ministria, pa tjetër deputeti, to duhet me ken njerëz që i lidhin urët, janë lirë urë lidhëse. Lëvizja Socialiste për Integrim, për asnjë moment nuk e ka larguar nga mendja as qytetin e Shkodrës, nuk e ka lënë në harres. Ka sqaruar dhe ka marrë në shqyrtim të gjitha problematikat e zonës së Shirokës dhe të liçenit të Shkodrës. Duke patur parasysh shkatërimin e florës dhe faunës në këtë vijë liçenore, duke patur parasysh sa e sa projekte, sa e sa tendera janë dhënë dhe janë marrë nga shoqatat e ndryshme, përsëri është shumë e nevojshme që të ndërhyhet në mënyrë të tillë që kjo vili qenore të mos jenë kështu si është sot. Ka marrë për një fakt. Me mbështet një djalë Shkodrët, djalë me ta banë Shkodrët, djalë që është tepër punëtor, sepse kush punoi fort, bani diçka, mirë se bani, po ky po investon, e po investon gjana prallore që i ka lakmi edhe vendet ballkanike. Ky është Agron Çela që unë kam marrë me mbështet, se është nërë për ne një djalë që ka kontribute, një djalë që ka një zemër humane që ta qetë në tavolinë, thëtë urna mërë, edhe pse është e jemi, ja? Sinqerisht e thëmë këtë, këtë e thëmë me shpirë dhe me pasion.
un kam një mosh, mund jetë nështë nga më të vjetër, 76 vjeç kam, por me mend jam si ju dhe unë, sepse kam marrë thash për këtë djalë edhe ju dëshiroj, jo ju, që t'ja jepni votën, po edhe prindërit tuj, edhe njerëzit tuj, t'ja jepni këtij njeriu se ky është e mira Shkodrës dhe e kombit toni. Jo është i dallavërgjishë që kërkojnë me marr nga ky i merr me mundë me djersin e vet, jo ata nga xhepi i jon. Unë ju uroj gjitha të mirat, ju uroj që atë numrin 6 ta respektoni. Ka vite që gjithashtu nuk investohet për të pastruar bregun liqenor. E gradualisht rrezikon që kjo mrekulli e natyrës të na kthehet në një knet. Kjo është vërtet fatkeqësi, prandaj ne duhet bashkohemi e të dalim për Zot. Votoni ndryshimin në 25 prill, votoni Lëvizjen Socialiste për Integrim. Agron Çelan. Vota për numrin 6 dhe LSI-n është votë që shkon për të ardhmen e familjeve tuaja dhe zhvillimin e Shkodrës, e mbylli fjalën e tij kandidati Çela.